le të ballafaqohemi me faktin se shumica prej nesh nuk bëjnë miliona. Pasi mendojnë se është shumë e vështirë që të bëhemi të pasur, nëse nuk trashëgojmë në pasuri apo fitojmë llotarinë. Megjithatë, njerëzit e suksesshëm nuk e ndërtuan pasurinë e tyre brenda natës apo nga rastësia. Në këtë artikull ju sjellim një listë rregullave që kanë ndihmuar njerëz shumë të suksesshëm për të arritur qëllimet e tyre. Ja se çfarë ju duhet të dini për të bërë milionin tuaj të parë. Përshëndetje miq të bëje vet. Ju ftoj të bëni like dhe subscribe në kanalin ton në YouTube. Na ndiqni. Shikim të këndshëm. Kur seni për të investuar, duhen para për të fituar para. Në vend që të shpenzoni të gjitha kursimet tuaja për pushimet e ëndrave apo për një makinë të re, përdorni këto fonde për të blerë ose filluar një biznes ose një projekt të vogël. Kërkoni mënyrën më të mirë për të investuar parat tuaja. Si dhe ku të investoni parat tuaja është një mendim i rëndësishëm. Investimi i suksesshëm është çelësi për të arritur qëllimet tuaja afatgjata. Ju duhet të shikoni vazhdimisht tregun për të ditur se ku janë më të friksuar investitorët. Diversifikohuni. Mos vendosni pas asnjëherë vetëm për një kal. Vendosni parat tuaja në disa investime dhe mbani primare punën tuaj derisa të arrini qëllimet tuaja. Mos pretendoni të jeni dikush tjetër. Mos shpenzoni më shumë para se sa mund të përballoni. Jetoni brenda limiteve tuaja dhe mos merrni hua. Në vend që të kaloni çdo fundjavë në restorante të shtrenjta, hani në shtëpi dhe kurseni paratë që mund të shpenzoni. Ndryshoni mendimin tuaj rreth parave. Ndaloni së menduari se para është diçka e pamundur për të arritur, ose që jeni në rregull me atë që tashmë keni, edhe pse dëshironi të keni më shumë. Filloni duke pranuar që të kesh para nuk është gjë e keqe, për sa kohë që fitohen me të drejtë. Rrethoni veten me njerëz të suksesshëm. Rrethoni me njerëz që janë më të zgjuar, më të pasur dhe më të suksesshëm se ju, në mënyrë që të jeni në gjendje të mësoni prej tyre. Ata do të frymëzojnë për më shumë dhe të rregojnë se si të arrini nivelin e ardhshëm. Mendoni për veten si një njeri i pasur. Nëse mendoni për diçka gjatë, subkonsciencia juaj do të të çojë në mundësinë për ta bërë atë në realitet. Mosha është vetëm një numër. Për fat të keq, në disa vende mund të jetë vështirë që moshat ndryshme të kenë një punë të mirë, pavarësisht nga eksperjenca e tyre. Por mos harroni se nëse jeni vendosur për të fituar para, ju mund të bëheni të pasur në çdo moshë.